Zoti Ibrahimi, përshëndetje. Përshëndetje. Si e shikoni takimin e sotëm të Open Balkan dhe qëndrimin e Kosovës mohues ndaj kësaj nisme? Po, si shpërshihet, Open Balkan ka filluar të marrë formë dhe të marrë jetë me nënshkrimin e këtyre marrëveshjeve. Kjo ide është duke jetësuar edhe më tej dhe është fatkeqësi që Kosova vazhdon të refuzojë të marrë pjesë në këtë krijesë. Unë kam qenë përkrahas i kësaj ideje që nga fillimi dhe kjo ide nuk është kundërshtuar si ide në parim, por është kundërshtuar ata të cilët e ka paraqitur këtë ide. Pra, duke munduar që të bëjmë protagonizëm dhe të vjemi një politikanët e Ballkanit, janë munduar ta kritikojnë dhe ta mbysin këtë ide për të luftuar kundërshtarët e tyre politik. Një gjë të tillë e pam edhe dje në Tiranë me një protestë të zotit Berisha, i cili e mori mu këtë ngjarje për të vazhduar luftën e tij politike në Partinë Demokratike, dhe duke vënë edhe një qasje nacionaliste për të cilën gjë nuk ka nevojë Ballkani. Ballkani ka nevojë për nisma të tilla të cilat tani më po shihet qartë se janë duke përkrahur nga të gjitha kryeqytetet botërore, jo se nuk e kanë përkrahur edhe të kaluarën, por kjo është luftuar ndoshta nga disa çarqe. Pra Brukseli doli i qartë, zoti Varheli, i cili e përkrahoi dhe mbështeti, Washingtoni ka dhënë mbështetje të tillë. Pra unë mbetet vetëm liderëve rajonale që ta shohin të vërtetën e sy dhe ta shohin këtë si një gjë pozitive dhe t'i bashkëngjiten. Zoti Ibrahimi, a ka qenë qasja e duhur, ndoshta që nga nisja e kësaj iniciative nga tre liderët, po i referohen më shumë zotit Rama, duke qenë se dim që zoti Vučić qasjen që ka ndaj Kosovës, pra nisja në Beograd, në Serbi e kësaj iniciative, a është ndoshta mënyra se si nisja ajo që i bëri dhe vendet e tjera skeptike? Sepse të tre vendet, më falë, të tre vendet që nuk janë bashkuar, problemin e kanë me Serbin në fakt. Po se cilin nga këto vendi ka arsyet e veta. Unë duhet të kasë vetëm për arsyet që po e përdor Kosova. Cili do vend që do të zgjidhe për të filluar, do të kishte kundërshtime retorike nga disa nga vendet e Ballkanit. Pra nëse shikohet nëse gjëra shihen me syrin negativ, atëherë gjithmonë do të gjesh arsye për të kundërshtuar një gjë. Ajo do të mund të fillon edhe Prishtinë, mund të fillon edhe Tirana, apo në Shkup, apo Podgorica, apo cili do kryeqytet të Ballkanit. Por unë prap po kthehem te ajo ideja se kjo ide nuk është shikuar dhe nuk është analizuar si ide e tillë, por janë shikuar vetëm individët të cilët e kanë ofruar. Pra ne e dimë që zoti Rama ka kundërshtarët e tij politik këtu në Kosovë, ka dhe kundërshtarë politik në Shqipëri, dhe ata kundërshtarë politik për ta luftuar zotin Rama i kanë luftuar edhe këtë ide. Pra kjo është ajo që na bërgos së shumti, sepse nëse do të analizoj mirëfilli iniciativa Open Balkan, atëherë do të mund të paraqesesh argumentet pse je pro, pse je kundër. Mirë, po jo të jesh kundër a priori vetëm se është prezantuar si ide nga ndonjë lider dhe se është prezantuar si ide në njërin nga kryeqytetet. Sepse ky nuk duhet të ishte baza e kundërshtimeve, sepse edhe Bashkimi Evropian në një kohë është prezantuar në kryeqytet nga disa liderë. Dhe me kalimin e kohës është bërë një organizëm i cili bashkon gjithë popujt e Evropës tash. A u bë aq sa duhet para se të niste kjo iniciativë, sepse ju e dini shumë mirë që përpara se të ketë një iniciativë, një vendimarrje, liderët përgjithsisht diskutojnë më përpara dhe kur shkojnë në tavolinën e bisedimeve është mbyllur gjithçka, është thjesht formalisht. A u bë aq sa duhet për të bindur ndoshta Kosovën dhe vendet e tjera përpara se të nënshkruhej kjo iniciativë, për të treguar arsye, qëllimin, për të patur një bisedë? Po kjo nuk është ide e re. Kjo iniciativë ka filluar ka kohë tash. Unë për shembull për herë parë në zhurmë diku në vitin 2017, edhe pse unë nuk jam në politikë. Pra nuk dyshoj që edhe liderët politikë kanë pasur këto diskutime, mirë po mos harroj që ne në Kosovë pothuajse çdo vit kemi pasur qeveri të reja. Dhe qeveritë nuk është se kanë qenë konsistente për t'i kaluar idetë e njëri tjetrit, sepse lufta politike ka qenë aq e ashpër saqë çdo ide qoftë ajo më e mira, gjithmonë nga pasardhësit është kundërshtuar. Nëse shohim sot për shembull, ne patëm presidenten e vendit e cila doli në kundërshtim të marrëveshjes së Washingtonit.
Pra ajo, ndërkohë që e quan të Washingtonin dhe Amerikën si kontribusin kryesor të shtetësisë së Kosovës, të njëjtën kohë e kritikonte ashpër si shkeljet e kushtetues një marrëveshje e cila është arritur unë në shtëpinë e bardhë, unë në Washington. Pra ka kontradikta të tilla të cilat ndoshta mund të tingëllojnë mirë për një grup të caktuar të njerëzve të cilët i blejnë këto lloj argumentesh, mirë por në afat gjatë dhe nga aspekti pragmatik, unë besoj që Kosova është duke dëmtuar me këto lloj narrativash. Pra në vend se ne të jemi në këtë tavolinë sot do të jemi pjesë e këtyre nismave të cilat do ta integronin Kosovën, do ta çonin përpara, ne vazhdojmë të bëjmë luftë fjalësh këtu në Prishtinë se Edi Rama është tratari, po Vučić është ai apo ky Sali Berisha është patrioti, dhe ndërkohë që jemi të izoluar këtu dhe nuk mund ta kalojmë as kufirin ton pa vizë. Zoti Ibrahimi, faleminderit shumë që ishe me ne. Ju faleminderit edhe juve.